Përshëndetje miq të ora 7, sot jemi në klinikën Elit me doktore Sherinda Kolçakun për të folur rreth teknologjisë së lazerit. Përshëndetje doktore Sherinda, çfarë lloj teknologjie lazeri përdorni ju? Përshëndetje, atëherë ne përdorim një teknologji lazeri i cili quhet fotona, pavarësisht se lazerat janë të shumëllojshëm dhe në thelb janë një valë elektromagnetike që kalon mbi lëkurën tonë dhe krijon struktura të ndryshme duke depozituar energji dhe duke krijuar rejuvenation, duke krijuar kirurgjinë me lazer, duke krijuar punën mbi njollat e diellit që na ndodhin në raport me diellin dhe të gjithë proceset e tjera vaskulare dhe proceset patologjike që përsëri përbëjnë ndryshimet tona të lëkurës. Ky lloj lazeri ka të veçantë sepse ka dy lloje teknologjish që përdor. Është teknologjia Nd:YAG dhe Erbiumyak, të cilat janë pjesë më profesionale mjekësore për të diskutuar, por gjithsesi janë një pjesë përbërëse që në thelb përbëjnë punën e lazerit. Mbase më vonë do t'i demonstronim edhe do t'rregojmë pak më në detaje se çfarë lazeri fotona është në gjendje të bëjë në ndryshim nga lazerat e tjerë që ka tregu tashmë. Kjo lloj teknologjie lazeri a mund të përdoret gjatë gjithë vitit apo në periudha të caktuara të vitit? Kjo lloj teknologjie lazeri përdoret gjatë gjithë vitit në varësi të problematikës që ka pacienti dhe në varësi të procesit që ne duam të trajtojmë. Është shumë e rëndësishme që të gjejmë valët e duhura me energjinë të përcaktuar dhe çfarë ne duam të arrijmë mbi indikacionin në fjalë, në pacient. Megjithatë, ka raste që lazeri dhe trajtimet me lazer janë ato që kërkojnë domosdoshmërisht dimrin dhe thuhet që dimri është një periudhë më e favorshme për trajtimet me lazer, për gjitha llojet e trajtimeve me lazer në fakt, sepse gjithmonë dielli është ai që është një agresor i jashtëm i lëkurës tonë dhe lazeri përsëri bën të njëjtin proces të ngjashëm me diellin, kështu që të dy bashkë nuk është se bëjnë një kombinim të mirë dhe të favorshëm nga ana mjekësore. Megjithatë, siç e thash në fillim, varësi të procedurës që ne duam të bëjmë është zgjedhja, por parimisht gjatë gjithë vitit përdoret. Teknologjia e lazerit që përdorni ju, çfarë bën konkretisht? Teknologjia e lazerit punon rrjetet vaskulare dhe problemet e teleangektazive që quajmë ne në mjekësi, që do të thotë këto damarët që na dalin dhe pacientët i shohin dhe që mund të jenë të lidhura qoftë me patologji dhe smundshmëri, qoftë me dëmtime nga dielli, qoftë janë gjenetikisht të trashëguar, dikush në familjen e tyre ka pasur që kanë zhvilluar, trajtojnë të gjitha proceset e tjera që janë benigje të lëkurës, duke bërë kirurgji me lazer, trajtojnë lipostrukturimet, problemet e shtimit të djamit, gjithashtu trajtojnë problemet e rejuvenationit, nxisin kolagjenin, trajtojnë aknet në pacient, trajtojnë epilimet, domethënë epilimet përfundimtare, kanë shumë procese të inkorporuara. Fytyrat me probleme, a mund ta përdorin lazerin? Po, fytyrat me probleme mund ta përdorin lazerin, janë fytyrat akneike që ne i quajmë, është edhe rozaca, sepse rozaca është një patologji që zhvillon kapilarët e kushtit të gjakut, gjithashtu zhvillon pustula dhe akne përsëri në të njëjtën formë, kështu që lazeri punon të dyja proceset. Gjithashtu lazeri mund ta përdorin edhe pacientët të cilët kanë krijuar akne gjatë adoleshencës tyre dhe tashmë kanë mbetur skarset dhe shenjat ose këto njollat e lëkurës, mund ta përdorin pacientët që kanë probleme me melasmat, do të thënë me njollat ndaj diellit ose njollat hormonale, sepse janë të dy trigger që zhvillojnë melasmat. Dhe lazeri mund ta përdorin të gjithë llojet e pacientëve mbi indikacionin kryesor që kanë. Dhe mund ta përdorin dhe pacientët të cilët duan të mirëmbajnë lëkurën e tyre duke prodhuar kolagjen dhe për të nxitur procesin e rejuvenationit, domethënë të rigjenerimit të kolagjenit, cilin e humbim në moshën 26 vjeçare. Dhe pastaj edhe pacientët e tjerë që gjithashtu për probleme patologjike, ku përfshin akne dhe çfarë patologjish përmenda, mund të ta përdorin patjetër. Sa herë në vit mund përdoret lazeri në varësi të lëkurës së personit? Atëherë, lazeri përdoret aq kohë sa vetë indikacioni i patologjisë e kërkon, që do të thotë ne e përdorim mbi një bazë të përcaktuar nga ana protokollare. Një lazer, nëse është ablativ, që do të thotë heq lëkurën tonë dhe mundohet të rigjenerojë pjesën që është nën të,
ne mund ta përdorim mirë në 4 javë. Dhe këto lloj procedurash nuk bën më pak se 4 herë në vit. Mundet të shkojnë dhe 6 herë, mundet të shkojnë dhe 8 herë, në varësi të sa herë ka nevojë pacienti dhe në varësi të çfarë energjie ne përdorim në lazer. Që do të thotë, ne nuk ka nevojë që të jemi shumë agresiv për të parë se si reagon lëkura jonë dhe pastaj hapat e tjerë janë më të kontrolluar për të trajtuar një pacient dhe problematikën që ai ka. Kështu që është në varësi totalisht të pacientit dhe indikacionet që pacienti ka në raport me patologjinë fjalë. Lazeri është një teknologji që përdoret gjerësisht nga femrat, po për meshkujt a e sugjeroni? Po, meshkujt mund ta përdorin për të njëjtat arsye që mund ta përdorin edhe femrat lazerin. Nuk ka një ndarje nga ana gjinore, se femrat duhet ta përdorin dhe meshkujt jo. Është një trajtim për të njëjtat arsye, qoftë patologjike, qoftë të mirëmbajtjes në raport me kohën. Dhe është një nga trendet e mira, madje lazeri është një nga ato terapitë që secili nga ne mund të ta bëjë edhe në një lunch break, në një moment pushimi të drekës, e bën 20 minuta dhe pastaj kthehet në punë dhe askush nuk kupton që ka bërë ndonjë gjë. Kështu që është shumë interesante si teknologji.